Mirë të kthehemi në studio për të vjuar bisedën me avokatin kujtim në Cakrën. Avokat, unë po e vjoj diskutimin me rastin e Fredi Belerit, pati një pranim të kërkesës për leje që të betoj në Parlamentin Europian. A i mbajti dhe një takim me Mitsotakis, ditë në djeshme, ndërkohë sot bëri betimin. Si ke parë këto zhvillime në termat e respektimit ligjit në Shqipëri? U keni qenë kritik për mos lejimin e betimit nga ana e tij? Gjoj, shiko, ishte një leje e sforcuar, një leje që nuk është e bazuar në ligj, ishte një leje cila tregoj dhe njerë që është, ne nuk kemi një shtet, po ne kemi një paçavur e shtet, e them këtë me bindje, sepse Zoti Beleri, ndaj Zoti Beleri, është dhe një leje cila nuk është zbardhur akoma vendimi gjykatës apelit, dhe po të shikoj e leje, thosht vend qëndrimi në Himar, ose në Strasburg. Tani, në qëse është një leje, është një leje dhe ka një vetë qëndrim të sakt, njoftohet edhe policia e vëndit kushkohet, pra kjo është procedura. Dhe një procedur e cila thot dhe në Shqipëri dhe në Strasburg nuk është më leje. Është një detyrim që i kam bërë shtetit shqiptar, qartë e caktuara që ju këtë pyetje duhet t'ia bëni drejtorit të burgjeve, qofshit edhe ministrit të drejtësisë, si kanë arritur që kanë ngrënë këtë presion kaq të madh që kanë lejuar zotin Beleri që të shkonte në Strasburg, ndërkohë që po të shikojmë, nuk jepen leje të kësaj natyre sot, pra në burgjet shqiptare, janë bërë shumë të ngurtë për të dhënë leje personave të cilët kanë statusin e të dënuarit. Absolutisht nuk japin leje të kësaj natyre. Kjo, ndoshta edhe për një tjetër, zoti Rama, politika mbaroi punë me zotin Beleri, nuk ja lejoj bashkinë Heimarës, e mbajti bashkinë sepse duhet bashkia, por për të ardhur keq është fakti që ti e lejon atë të shkojë në Strasburg, pra drejtoria e përgjithshme e burgjeve e lejon të shkojë në Strasburg, por nuk e lejokan të shkojë të bëj betimin si kryetar bashkie. Prandaj thash që ne nuk jemi një shtet serioz, Gjoj, ne jemi një shtet për të cili prandaj jemi kështu në këtë gjendje që jemi, sepse institucionet tona janë institucione jo të pavarura, por janë institucione të varura dhe varen të gjitha nga njëshi. Dhe kjo është ajo për të cilën duhet të flasim, sepse çdo burgosur ka të drejtat e tij. Qoftë ky Fredi Beleri, qoftë ky ai më i fundit atje në burg që nuk e ka dot mundësinë për krahen imponimin politik apo detyrimin politik që i bëjnë institucionet e tjera, kryeministrit apo institucioneve shqiptare. Kështu që ligji nuk është i barabartë për të gjithë në Shqipëri dhe çështja Beleri e tregoi edhe një herë tjetër, nuk po i futen pjesës penale si u dënua, si u dënua. Por leja e zotit Beleri ka qenë një turp, ka qenë një turp për gjithë institucionet shqiptare për të cilët ka firmosur atë leje. Ndërko, politikisht, çfarë po ndodh, avokat? Ju thatë që ka patur një presion të madh në mendimin tuaj. Shiko, zoti Rama ka qenë këto ditë, ka qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mbledhjen e NATO-s. Atje, sipas informacioneve që kam, dhe tashmë jo vetëm unë, i kanë shumë persona, zoti Rama ka patur një presion nga lobi grek, që është jo që është goxha i fuqishëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për zotin Beleri dhe urdhri që ai duhet të dilte, sepse po t'i kthemi pas në kohë, do të shikojmë që edhe në studio televizive, edhe në debatet politike, edhe kudo ka patur një qasje shumë nacionaliste për të thënë deri në mohuse që Fredi Belerit nuk i takon dhe nuk do lejohet të shkojë në Strasburg, sepse ai është një shtetas, është një i dënuar në Shqipëri dhe ne nuk aplikojmë ligjet e Strasburgut sepse ne nuk jemi pjesë e BE-s. Apo jo, jemi korrekt me çfarë është thënë në studio televizive kudo, edhe nga politika. Dhe fakti që ju në një ditë të bukur bëri një kërkesë sot dhe ju pranua direkt, tregon dhe njëherë vërtetojnë që ka patur një presion të fuqishëm nga lobet të caktuara që i kanë bërë kryeministit të Shqipërisë zotit Rama edhe për çështjen Beleri. Dhe kjo tashmë u vërtetua sepse ai shkoi në Strasburg. Ka patur edhe një qasje tjetër ndaj zotit Rama në Shtetet e Bashkuara ku i shkërkuar që të ketë një qëndrim ndryshe për sa i përket komunitetit Himarës, edhe ndaj kandidatit tashmë që është konfirmuar nga opozita, po jo nga opozita, por është një kandidat i zotit Dule, pra i PD-njëshit, që është Petro Mosgaboj Gjikuria, i cili do kandidoj për balë zotit Tavo. Pra ka patur një presion, mund themi, në presion në kuptimin
nuk e ka kërcënuar dikush, por një presion pozitiv ndaj kryeministrit të Shqipërisë që të ketë kujdes me veprimet e tij për sa i përket komunitetit Himarës. Ndërkohë, se da gon përballjes diplomatike, çfarë beson se do të ndodhë nga këtë etutje mes Shqipërisë dhe Greqisë? Shiko, ka patur, ne jemi këtu dhe shikojmë që problemet kanë nisur me kohë, pra qasja diplomatike ndaj Shqipërisë dhe shtetit shqiptar, qeverisë shqiptare dhe qeverisë zotit Mitsotakis janë evidente. Nuk është më ai feelingu që kam patur, pra ajo qasje që ka patur kryeministri shqiptar me zotin Mitsotakis, që takohesh më parë, flisni se donin, pra kur filloi mandatin e kështu me radh, ka një ftoje të marrëdhënieve të tyre. Unë mendoj dhe besoj që kjo çështje është për shkak të zotit Beleri që u bë isha arsyeja, por edhe për shkak sepse zoti Rama bëri një atë turin e madh që shfaqi nacionalizmin në mes të Athinës, që natyrisht nuk është se i bën ndonjë mirë, i bën mirë shqiptarëve, sepse nacionalizmi nuk bëhet me kot me part-time, po bëhet me kot plot. Dhe fakti që ti jesh nacionalist nuk bëhet as me mitingje, xhoj, nacionalizmin e ke të kultivuar, vendin tënd e do, sepse e do dhe nuk është nevoja të bësh nga këto folklorizmat. Dhe unë mendoj që këto mitingjet nacionaliste për mua janë gabim. Janë gabim sepse alimentojnë urrejtje, sepse çdo kush ka një eksperiencë negative, qoftë me shtetin grek, qoftë me Italinë apo me Gjermaninë, dhe nuk duhet të alimentojmë, pra të ushqejmë urrejtje duke përfituar për kredo politike. Unë mendoj dhe besoj që Greqia ka problematika me Shqipërinë. Nuk diskutohet, është ligji luftës, është problemi çame kështu me radh. Unë nuk mendoj se ekziston një varjo e piri, siç këta pretendojnë ta sjellin në vëmendje, dhe kjo është turpi dhe është fatkeqësi e madhe që disa njerëz i sjellin varjo e pirit. Varjo e piri dhe çështja e pirit ka marr fund gjoj në 1923-shin kur u vra general Telini që u vendosën kufit me Greqin. Dhe sa herë që ne sjellim në vëmendje i bëjmë dëm vetes tonë, sepse ka në Greqi qarqe, ka njerëz në Greqi të sëmur, ashtu siç ka dhe nacionalist fake në Shqipëri që i kthehen varjo e pirit, siç ka dhe gjerman që e duan një pjesë të tyre që ka marr Franca, ashtu dhe italian që një pjesë ka marr Austria e kështu me radhë. Por kjo nuk do të thotë që marrëdhëniet me Greqin duhet të jenë marrëdhënie të ftohta, sepse punojnë dhe jetojnë 700.000 shqiptar, ushqehen 700.000 shqiptar sot që flasim në Greqi, dhe 350.000 janë me dokumenta, trajtohen në mënyrë dinjitoze, ka mundësi të hapin biznese, ka mundësi të shkollojnë fëmijët, siç po i shkollojnë, dhe ka u jepet mundësi e barabart, pavarësisht për mos thën disa problematikave që kanë. Un jam nacionalist dhe nuk diskutohet, por duhet të shikojmë gjërat me syrin pozitiv, jo me atë negativ. Un mendoj që Greqia është në vitet e fundit ka pasur një korreksi në marrëdhëniet me Shqipërinë. Nuk, okay, ka pasur probleme, fshesa operacioni e kështu me radh në fillimet e saj, por marrëdhëniet tona me Greqinë kanë qenë shumë të mira për sa i përket qasjeve me emigrantët apo edhe me njohjen e dokumentacioneve, patentave apo edhe atë që kanë nisur për pensionet. Pra, kanë probleme me dokumentat, nuk them që nuk kanë vetëm shqiptarët atje. Ka probleme sepse problemi i migracionit nuk është problem Greqi-Shqipëri, është problem BE. Vendet që vinë në Greqi është një port hyrëse, ashtu siç është dhe Italia. Në Greqi hyn